Kur skena politike e vendit po shoqërohet dit pas dite me zhvillime dinamike që kulmuan me djegjen e mandateve të opozitës, zgjedhjet vendore të programuara në 30 qershor, pritet të hapin të tjera debate politike me spalve. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka nisur procedurat e prokurimit për të siguruar materialet që do të përdoren në zgjedhjet e qershorit 2019. Dy procedurat e para janë blerja e bojës rënjuese dhe ajo për blerjen e vulave, pra kodeve të sigurisë. Fondi limit për këtë procedurë është 38.3 milion lek. Referuar dokumenteve, kjo bojë duhet të ketë njësër karakteristikash si të jetë dalueshme me shikim të lirë, të mos iqet të paktën për 24 orë, si dhe të ketë efekte me njëherëshëm me ngjyrë të zezë. Fondi limit për bojën është saktuar në 12.1 milion lek. Një tjetër procedurë e hapur, po nga KQZ, është ajo për blerjen e kodeve të sigurisë për zgjedhjet vendore. Vulat me kodet e sigurisë që do të përdoren në zgjedhjet për organet e qeverisjes vendore të 30 qershorit do të jenë të reja me ngjyrë të bardhë dhe me numër unik 6 shifror, sqaron KQZ. Vula me kodet e sigurisë rezervë që do të dërgohen qendrave të votimit duhet të jenë të reja dhe të kenë ngjyrë të verdhë, thuhet në dokumentet e bëra publike nga KQZ, duke specifikuar edhe procedurën. Fondi limit për këtë procedurë është 26.2 milion lek. Subjektet e interesuara do të duhet që të paraqesin ofertat e tyre lidhur me këtë procedurë deri në 28 mars të 2019, pasi ky është dhe afati i fundit që ka lënë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve.